Ai fëmija i vogël. Fëmija i vogël. Fëmija i vogël ka thirrë këtu. Teta Servete, hajde, shpejt. Menjëherë, i thirra unë kësaj, dolëm, aha, kish një flaka. Ai si duket, nga këtu, ka shku, ka dalë në balkon. Ai balkoni është konë me vetratat mbyllura, edhe ka met zjarri mrena. Jo, Shumë fatkeqësia. Pa, po Amarildo, ku ishte? Amarildo erdhi më vonë, unë e hapa derën që sepse këtu do të bëhesh pengesë për 2-3 kate të paktën tymi, zjarri, këtu e hapa derën ja. E hapa derën, flaka hynte këtej. Hapa derën, hapa balkonët edhe nejta këtu, kam nejtë unë gjithë kohën. Ikën edhe bërtiti, bërtiti, Amarildo, bërtiti, bërtiti, sa. Po, po fëmija? A fëmija mrena, nuk kish burrë me, kam tentu unë 5 herë nga këtu. Kam shku deri këtu, burrë me kalu këtej nuk ishte. Mm -hmm. Sepse ishte, dilte vetëm flakë e tym këtu. Edhe fëmija mrena atje. Fëmija, ka, fëmija është nxjerrë, u, masi kanë ardhë zjarrfikëset e masi ka ardhë policia që kanë ardhë me vonesë shumë, e vërteta. Mbase ndonjë trafik, mbase ndonjë njoftim, kush e di si ka qenë ajo punë. Po, mbasi hyri fëmija, dëgjohej, thriste? Jo, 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 ku dëgjohesh fëmija, ku dëgjohet fëmija, çfarë. Po, Amarildo, nuk tentojmë në në... Po, s'kishte më mundësi, nga. Në çdo lloj varianti nuk ka asnjë lloj mundësie për të hyrë nga krahu tjetër. Asnjë lloj varianti. Kështu dilte flakë, se mori flakë krejt shtëpia. Gazi një, dihet zjarri i gazit, pastaj rrobat. Se dia e keni pa atë si...